Cum? Në se Halil ne kemi president. Do. Jo, jo, kush të mësh po ta. Zoti Gashi mund të fëu mua po asociacionin. Sa i shumë të ju. Unë nuk e besoj që kjo ka efekt dashur. Atë pat provokim, pat nënbrez pak atë. Po jo vetë nuk është vetë provokim. Po që pun vjen keq për Miletit që e ngrojnë edhe i beson dikush. Një budallallaku. Po është budallallak, na oni dëshiu. Detyrimet e shtetit unë jam për me i thonë. Konstitucioni mënyra që ndërtu Kosova unë me i thonë. Okay. Qa dëshiroj unë e Gash, ti s'ki me dek e s'ki me dit. Okay. Sa ajo është e jamja. Ajo është për këtë ty. Ja, e ke thonë shpesh ka thonë shpesh ka dëshirojt. Ok. Gash. E minja janë të pak u fishme. Dhe e forson Kurtin ose e dopson Kurtin, po pastaj. Oj, nuk e di që kanë ro asi, kem pos nga të ajo që përka qefë dhe Fidoni me thonë dhe që ndronë ajo që apo thot, në kulturën politike dhe mbamendin tonë institucionale, qeverit kanë ro për një apo arsyet në ndryshme në bas presionit që bisedave me Serbin, që veprimeve që shumicin e rasteve këto të fundit kanë qenë krej legitime dhe të mendu me mirë, të ba me mirë. Prandaj, gjithçka mund të ndodhë është e mundshme në politikë. Por, në sa i përket antarësimit apo mos antarësimit në Këshillin e Evropës, qeverit e kaluara kanë pas edhe kombinatorika asi Alla Zanzibar me telefonata në 12 natës, mulje një ke një deputet që me bo shumicën e thjesht të vogël, e s'kanë ra kur s'o antarësu në Interpol, s'kanë ra kur s'o antarësu në UNESCO, prandaj nuk besoj që bjen në që se nuk kanë antarësohet në Këshillin e Evropës. Nuk besoj që bjen, po a e forcon ose dopson? Nuk besoj që... Ma kohë që i thoti le, i hub zgjedhet. Po nuk jam asë radikalisht me mendu që i hub zgjedhet, por e zbe argumentin në që se ndohë fakti që nuk kanë trasomi në Këshillin e Evropës, e zbe argumentin që është punu mjaftushëm edhe meqëm në lobim për antarësim, edhe zbe argumentin kryesor që thotë, e që na mujna me shku në Këshillin e Evropës, e që mujna me shku rrugës se nuk e përfundohen. Në pytje për Gashin, a mund të arrit sentimentin anti-perendimor, anti-ndërkombëtar? Thotë, pse na bët liberalizimin atëherë me qështjen demarkacionit? U mashtruam, tani prap na mashtruat me manastirin e Deçanit dhe me gjithë. Po mendoj që shoqënia kosovare fatmirësisht edhe pse na alo kena për me dëshiru, na nuk kena shoqëni epike gjesh fishtës mo. Me ngjitë jam na Franca, kjo Evropa e vjetër ajo kjo. Na besoj që kena te kaluat fazë, Evropa... por na nuk besoj... Ty...